5 gusht 2012. 49 vjeçari nga Fushkruja Anton Preni, babai i tre fëmijëve, si zakonisht zgjohet në mëngjes në orën 6:30 për të nisur një ditë normale si gjithë të tjerat. Pasi bëhet gati, del nga shtëpia dhe niset me biçikletë për në punë, në fabrikën e tullave ku kishte rreth 4 vjet që ishte i punësuar. Duke vijuar rrugën, përshëndetet me fqinjë të shumtë aty pranë. Ai vazhdon duke u drejtuar fabrikës, atje ku e priste shkëlqimi. Kolegu i tij qëndronte turnin. Ora po kalonte edhe Antoni nuk po dukej. Për këtë arsye shkëlqimi i duhej të bënte edhe turnin tjetër. Ndërkohë telefonon Antonin, ku në telefonin e tij përgjigjet vajza. Po, vajza Antonit jam. Jo, babi nuk është në shtëpi, është në punë. Vjen në orën 3:30. Në rregull, faleminderit. Raimonda fillon të shqetësohet për babain, duke lajmëruar nënën e saj, e cila ndodhet në Tiranë. E ndodhur e vetme, ajo bën një sër telefonatash, duke marrë kështu edhe dëfrimin, një koleg tjetër të babait. Alo? Të shi dëfrim Monda jam. Babim, çfarë ore e kalon turnin? Babim s'ka ardhë akoma në shtëpi. Ku ndodhet babim? Në çfarë ore e kalon babim turnin? Babim nuk ka ardhur fare në shtëpi sot. Situata sa vjen dhe komplikohet, pasi për Antonin nuk dihej asgjë se çfarë drejtimi mund të ketë marrë. Shkëlqimi i cili ishte në turnat të natë, jep dëshminë e tij në lidhje me ngjarjen. Ishte ditë shtunë, unë isha turni 3. Erdhi e shtunë mëngjesë dhe erdhi Antoni bashkë me dy shok tjerë. Erdhi Ajeti dhe Gjevdeti. Erdhën të tre dhe unë kisha ditën e diel një dasën dhe i thash që unë do flasë më përgjesin që ta bëj pushim të dielën. Antoni tha që unë nuk kam mundësi me dalë. Erdha qëtu në ndarë këtë më punë, edhe bona turnin e tretë, pritë se pëm vje kush se do vishin dy veta me mëndru Antoni bashkë me Gjevdetin Serdi Asnjoni, në turnë parë, se ishtë turni vetë. U mora nga ora 10, më sëni mora më telefon në shpijis Antonit, i rash telefonit, thash doli goca. Dëfrimi, shoku tjetër i punës, me të cilin Antoni njihej prej vitesh, tregon edhe ai për mungesën e këtij të fundit. Atë ditë Antoni ka qenë turi parë. Unë kam shku turi dytë, në orën 2:30. Edhe Antoni nuk e kam gjetë të punë, edhe kam pyetur djalin si ishte aty, si kishte qenë vend Antonit, i kam thonë, ku Antoni? Ka thonë, nuk ka ardhur. E djali ja ka bërë turnin Antonit, edhe unë kam marrë direkt në telefon Antonin. Ka dalë gocë vetë, e më ka thonë babi atë puna. Unë i kam thonë babi nuk ka të puna. Të puna jam unë. Turi parë nuk ka qenë. Edhe me kaq e mbylla telefonin. Goca vazhdoi, jo babi të puna, o thash sa të puna. Mrapa më ka marr goca prapë në telefon, i se i kam thonë unë, kur të vjen Antoni të shtëpia, të marrën telefon. Atëherë në orën 4, goca e pasi se erdhi babi të shtëpia, mori prapë në telefon. S'ka ardhur babi. Ku është? Ku do di thash unë? Të gjithë vijnë në lëvizje për të marrë vesh se ku kishte shkuar Antoni. Persona të ndryshëm japin versione se atë natë kanë parë duke ikur për në punë, por më tej nuk dihet. Gjithashtu një punëtor i cili punon pranë një karburanti që ndodhet në cep të rrugës kur shkon për në fabrikën e tullave, ju ka pohuar familjarëve se po atë mëngjes ishte përshëndetur si zakonisht me Antonin. Por pjeket e familjes Preni qenë të shumta, duke bërë dhe denoncimin në polici, por pa asnjë rezultat. Duke pritur kaq muaj për ndonjë përgjigje të mundshme, familjarët e panë të arsyeshme ardhjen pranë njerëz të humbur. Historia e Antonit ngjalli reagime të shumta tek televizionistët, të cilët dhanë mendime dhe sugjerime në lidhje me një histori kaq të çuditshme.
Nuk munguan edhe informacione ku thuaj se një person i ngjashëm ishte parë në disa qytete të Shqipërisë. Mirpo historia e tij vazhdon ende të mbetet e pazgjidhur. Çfarë mund ta ketë bërë Antonin të ikë pa lënë asnjë gjurmë? Kush mund të fshihet pas kësaj ngjarje që ka trishtuar të gjithë pjesëtarët e familjes Spreni, por i ka lënë pa fjalë edhe qytetarët e Fushë-Krujës? Hetimet të shumta po kryhen në disa pista, të cilat priten të zbardhin gjithë ngjarjen në këtij largimi. Se si do të rezultojnë ato, ndoshta është ende herët për t'u pohuar.